Prej disa muajsh, rruga Vasila Boviti është nështruar një rekonstruksioni total në zvëndësimin e gurve të Kaldrëmit. Ajo që ka është problematike dhe që po shqetësojnë qytetarët, sidomos ata të cilët përshkojnë këtë rrugë me makinat e tyre, është mungesa e paralajmërimit në blokimin e rrugës me anë të tabelave sinjalizuese. Kjo tregon një mungesë të përgjegjshmërisë nga ana e firmës e cila mbulon investimin dhe ka për detyrë vendosjen e këtyre të fundit.